Jemi rikthyer sërish në studio tani për të folur për programin e Partisë Demokratike, por do ndalni vetëm tek arsimi, pasi siç e kemi thënë, faktikisht edhe dije nga një prej ekspertëve më të mirë të ekonomisë së Partisë Demokratike, zoti Shano, por ekspert dhe shumë të tjerë që arsimi do jetë sfida më e madhe me cilën Partia Demokratike nëse do vinë në pushtet do përballet. Dhe për të sjelluar këtë program dhe sfidat që ka realisht arsimi, un kam kënaqësinë të kem studion Ndryshim Mehmetin, ekspert i arsimit, bashkëhartues i pjesës programit për arsimin në programin e Partisë Demokratike. Zotë Mehmeti, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe juve. Faleminderit që bashkuat. Tash është thënë shumë dhe fakt më të drejtë që ndoshta shumë nga angazhimet, nuk e përdor termin premtim, pasi kështu i quan zoti Bashë, angazhimet e Partisë Demokratike mund të realizohen një farë kohë të caktuar, disa më shpejt, disa më vonë. Ndërkohë që arsimi duket se mbetet sfida më e madhe. Pse? Po. Për shumë arsye, po këtu ju keni qenë vet, keni qenë shumë të vëmendshëm. Për fat mirë, domethënë keni një memorie të atyre që kemi bërë së bashku dhe para jush për arsimin, e keni parë vet se cilat janë sfida. Pra, po të marrim na që nga pandemia, ne kemi një mundësi apo qasje shumë të ulët në internet. Unë jam pedagog dhe kanë studentët. Pa lë më pastaj klasat më të ulta. Kjo është e para. Kemi një infrastrukturë gati gjysmë të rënuar të arsimit. Përveç shkollave që i kishim të rënuara ku nuk u vë dorë pas vitit 2013, ju e dini që u shtua dhe çështja e tërmetit. Pra, dëmtuar janë këto shkolla. Ende 152 shkolla, se kur do mbarojnë askush nuk di dhe askush nuk ka dhënë afat. Pra, u tha një herë do mbarojnë 42 shkolla në dhjetor, pastaj u shty deri tani janë me gishtat e dorës numërojnë. Vetë 7 shkolla janë ndërtuar, siç e keni parë dhe kryeministri vetë dhe pret shirita për kopshte. Dhe shumë mirë bën, sepse dhe ato janë kopshte. Por, problemi është që ne nuk kemi shkolla. Dhe këto shkolla që po bëhen, janë detyrim, sepse nuk është puna se ti po bën do një investim të ri. Dhe janë thjesht si punë e rëzimit. Është rënuar vlerat e mësusit, pra mësusin e ke të keq paguar, ke një pedagog të sklavëruar, ke student të lëmë pasdore, pra gjithë shka është lëmë pasdore. Kryeministri nuk ka asnjë program. Ne e kemi dëgjuar, ju e keni parë, s'ka zero program, thot më votoni mua se më të mirë nuk gjeni. Pra një njeri që është pa program, që ka dështuar në infrastrukturë, ka dështuar në arsim, ka dështuar në shëndetësi, kërkon prapë të marrë një mandat të tretë. Ne i themi stop. Si i themi stop? Cilat janë linjat e programit tonë? Themi për 4 vjetë, ngrejmë rogën e mësusit në 15% dhe qojmë 16%. Pra, çdo vit në 15%. Dhe e bëjmë atë jo më pak se 700 euro në muaj. Dhe që është një rogë dinjitose. Ngrejmë rogën e pedagogut, kjo është në ana financiare për ata të cilët ne do t'ju lëmë fëmijët në dorë, apo jo, edukimin e fëmijëve. Ndërko, kemi investime cilësore, të cilat nuk këse nuk bëhen, sepse këtu shpesh, unë kam dëgjuar, po pse ne se do bëjmë kaq investime? A mund të bëjmë sa Kosova, sa Slovenia, sa Kroacia, sa Maqedonia? A e dini ju që në Maqedoninë e Veriut jepen librat falas nga klasa 1 deri në 12? Ne premtojmë që do të japin nga klasa e parë deri në klasën e 9. Ne premtojmë që do të pajisim me tablet çdo nxënës të arsimit para universitet. Sepse kjo është provuar që bëhet, po këtu paratë u morën. Këtu e kemi thënë dhe askush nuk mban përgjegjësi sot. Nuk flet askush për shifrën 3.5 milion euro. Pra u morën 3.5 milion euro fillimisht për të marrë tableta, këto humbën gjatë rrugës, u bën 18 milion euro dhe sot e gjithë dita ne përsëri nuk e dim se ku janë. Dini gjë ju për tabletat që ishin dhe shkolla Samir Fashri, Petronin, Ismail Qemali, sot ato nuk funksionojnë. Na u tha në 2018-ën do të bëhej gjithë digitalizimi, po nuk është bërë. Shkollat ne nuk kemi qasje në internet të gjithë qytetarëve. Ne premtojmë dhe i besojmë dhe e bëjmë, angazhojmë si shtatë ju, që do të vëmë së pari barazin, çdo thot barazi, do të ketë të njëjtën infrastrukturë shkollore, si ai që është në zonat rurale dhe ai që është në zonat urbane, që do të thot shkollë me ngroje, shkollë me ujë të rjetëshëm, shkollë me nxënësit për të aksesueshëm, pra të ketë qasje dhe nxënësi me aftësi dhe nevoja ndryshe, me kabinet informatike, me internet të sigurt, me kamera të cilat do vëzhgojnë, pra do monitorojnë nxënësit dhe mbi të gjitha shkollat me ushqim. Shkollat me ushqim nuk janë mencë, siç kam dëgjuar diku që e fusin deri tek menca. Jo.
do thot socializim dhe do thot ndim për nxënësit. Pra, juve që punoni, që jeni shtresa e mesme, që pasi punoni këtu, mund të keni edhe një punë tjetër, doni që të keni fëmijë të sigurt, apo jo? A është kryesor, nëse është qoftë kopshtet që duhet të jenë morare edhe më gjatë orë, edhe mbas dite deri vonë. Sigurisht, edhe çertet, pra, do të thotë ky është dilema kryesore e gjithë prindërve. Dhe mos harroni një gjë që në këtë rast, duke bërë këtë, ne heqim nga parët e xhepit, pra, kurse nga parët që jep kush? Jep prindi. Sepse ne themi arsim fal, as më fal, le të bëjmë një lloj jo debati, por një lloj po themi kuptimi të kësaj. A e kemi në kushtetutën e arsim falas? Po. Pyeta që mund të bëni ti do të thotë, o zotri, ç'ka do të thotë arsim falas? Se un paguaj transportin, un paguaj mësuesin me taksat e mia, un paguaj rrojen e shkollës, un paguaj ngrojen e shkollës, un paguaj luljet e shkollës. Atëherë ç'pa paguan shteti? Cila është përgjegjësia e shtetit? Ne këtë përgjegjësi e marrim. E njohim këtë përgjegjësi dhe jo vetëm e njohim, por e zbatojmë. Dhe kemi mundësi ta zbatojmë. Pse? Sepse ne do të vëmë në punë jo vetëm ndihmës mësuesit që do mësojnë fëmijët me aftësi dhe nevoja ndryshe, ata që kanë vështirësinë të nxënë, por talentet, çfarë do të bëjnë? Do pikturojnë, do luajnë, do kenë mundësi të mësojnë një vegël muzikore. Dhe 1500 praktikantët, pra që kanë mbaruar tashmë si dhe bëjmë praktikën profesionale si mësues, ne do të japim dhe 25.000 lekë të reja në muaj, në mënyrë që ata të kujdesen për fëmijët tanë. Pra është një motivim për ta, familjet e tyre kanë hequr një shpenzim të mirë për studentët, por ju keni hequr, pra keni kursyer nga xhepi juaj, një gjë shumë madhe. Dhe kur themi libra falas, është një detyrim. Në fal, ndalim pak te libra falas, është një gjë. Libra falas janë tash. Ju do i keni të ricikluar, pra dipushit do të zoj. Jo, jo. Pra tekste të reja falas. Pra, fëmijët nuk do të kthejnë më. Kjo duhet të duhet saktuar sepse rëmarshëm nga Imbir është në klasë të 3 dhe merr librat e një viti më parë dhe duhet i fshijë me gomë. Jo, jo, jo. Pra, unë nuk i di fare dhe i marrin. Në klasë 4 do marr librat e tjera. Pra do jenë librat të rinj, jo të përdorur. Po, dhe siç e bën gjithë bota, këto librat që ngelen, merren, vjen për riciklim, ju e dini, dhe vetë shkolla merr ato të ardhura dhe i përdor pasaj për ku diun, për banga, për aktivitete, për shumë gjëra. Do marrin librat e rinj, jo libra të fshirë me gomë. Jo, jo, tekste të reja falas. Kështu është thënë dhe është sepse është një gjë që më prek. Sepse nuk ka, shiko, puna është ai do marrë anglishtën, që është shkruar. Do ta marrë prapë fëmia jot. Do ta fshirë, jo, po kështu. Jo, më jo, nuk shkon. Pra, nuk ju e dini shumë mirë që procesi më i vështirë prindërve në fund të vitit është fshirja gomat kur dorëzojnë librat. E di, dhe një pjesë e prindërve i bie shkurt, vjen i marrin reja dhe sepse s'ka asnjë kuptim. Çiko, unë e kam thënë dhe këtu tek juve. Unë i dua falas. Ajo është puna, abetarja është puna e parë që ka bërë Ytbir. Dhe ti e do atje në kornizë. Ta ruaj, po. E do të rjetën, ta kesh në kornizë. Dhe ti thuash nesër uro, kjo është puna jote e parë. Siç i ruan vizatimin e parë, apo jo? Po patjetër. I ruan vizatimin e parë dhe ai jep ky është vizatimi jot. Ku nesër ai mund të bëhet edhe piktor. Ne duam që duke harxhuar kështu për fëmijët tanë dhe duke mos harxhuar për dhe i gjendën lekët. Se shumica e njerëzve thon, ku do t'i gjeni ju lekët? Kjo është pyetja është normale se vetëm ku do t'i gjeni ju lekët? I kemi kostuar. Jo, i kemi kostuar. Sa na bëjnë librat dhe kemi kostuar gjithashtu ku mund t'i marrim. Pra, do të heqim luksin që ka sot, po. Do të heqim shpenzimet e mëdha që ka sot, do të shkurtojmë shpenzimet në agjenci parazite që ka Ministria e Arsimit, ë? Ju e dini që Ministria e Arsimit nga 90 veta është bërë 145 veta sot, ë? Është mbushur plot e për plot. Që t'i japim na një rob, ne e kemi thënë troç që shteti nuk është pundhësi më i madh. Shteti është ai që krijon mundësi dhe vende pune, po nuk është pundhësi më i madh. Dhe ju e dini fare mirë këtë dhe ne e shohim çdo ditë. Nuk ka asnjë arsye dhe asnjë gjas që nën kuporin e shtetit të rinë njerëz parazit që nuk kanë ndonjë punë, vetëm vetë se marrin rrogën. Ne do të nxitim që ata të marrin një pagë, pra të rinë të marrin një pagë shumë të mirë, sepse shumë njerëz na thonë sot që si do t'i ktheni ju të rinë, si do t'a ndani ju gjakderdhin. Më fal, rrjedhjen e ndjes për lapsusi. Rrjedhjen e të rinjve, të trurit. Është fare e thjeshtë. Ju e dini që pandemia ka krijuar sot një oportunitet shumë të madh. Pse? Sepse gjithë teknologjia po transferohet nga lindja e largë dhe e mesme drejt vendeve të Ballkanit apo jo. Po. Dhe ju e dini që Maqedonia ka tërhequr jo pak nga këto. A kemi ne djem dhe bajza të haf për ta bërë këtë? Padyshim që kemi. A mund të punoni sot ju për një kompani holandeze sepse janë krijuar oportunitete të reja? Atë ju punoni, nuk kemi azim, ata nuk kanë azim më shumë se ne. Absolutisht. Ju jeni zotni këtu në punën tuaj, merrni një pagë 2-3 mijë euro që te kalon dhe pagën e kryeministit dhe të presidentit dhe të ministrit
në shumë aspekte, keni një qetësi tuajën, sepse jeni në profesionin tuaj, a mund ta bëjmë këtë? Padyshim që do ketë njerëz që do studiojnë jashtë shtetit. Padyshim do ketë njerëz që do ikin jashtë shtetit, po jo të ikin masivisht dhe të deklarojnë që në vit të parë të gjimnazit që ne nuk jetojmë dot në Shqipëri. Urdhroni çfarë bëhet sot me gjimnazin. Ne kemi premtuar që në gjimnazisti që në vitin e parë do ditë të gjitha kriteret si do të hyjë në universitet. Shikojini sot. Jo më larë se dje, që është një, unë them që është një tem tjetër kjo, që brënda dy jave bëhen projimet e maturës e trore. Do merim e në këtë pjesë më prapë. Do të prekim pak pjesë. Kjo është një qështë tjetër. Letë marim për shëmës dhe transportin e standartizuar. Ka raporte të organizatëve të uajse, kër e themi ne s'para u përqejnë njësve, që thonë që qasja në, dhe unë kam eksperienca personale, do me thënë, me student që janë mësus, që kanë fëmijë, aftësi dhe nevoja ndryshe, që nuk i qojnë dot në shkollë. E dini pse? Nuk ka transport. Ne do bëjmë një transport të standartizuar, pra ajo pedana, është gjithë thjesht. Njëzit i thonë, a, për mirë, furgon me pedana, po më zëtri. Sepse aji nuk hypën dot, nuk hypën dot, që të shkoj në shkollë. Ka shkolla që nuk e kanë rambin. Ka shkolla që nuk e kanë edhe mundësin, sepse ti në katë dytë ke atë që quhet laboratori i kimisë. Pra, po ju jap pak detaje për të kuptuar se ne kemi qasjen e këtyre, kemi shumë të dobët. A jemi dakord unë e ti që shërbimi psikosocial në Shqipëri 4 meta të mëdha? Jemi dakord. Jemi dakord. Atëherë duhet ta fuqizojmë ne këtë shërbim social. Unë them se po. Sepse bullizmi dhe elementet të tjera të dhunës verbale, dhuna në familje, mund të zbulohen edhe në përmjet shkollës, apo jo? Në mënyrë që të ndërhyjnë të gjitha palët dhe ne duam një arsim cilësor dhe të barabartë fillimisht për të gjithë, pra një arsim të barabartë për të gjithë, cilësor me mësues të mirë paguar dhe mbi të gjitha një arsim profesional jo me fjalë, me vepra, që do thot një arsim dual, çdo thot arsimi dual, nuk shpikje jona. E ka Gjermania, ne do të apërstasim për Shqipërinë, se nuk e bëjmë do si Gjermania, që mos qesim mëndë kotë, që të themi që ne e bëjmë si Gjermania. Jo, nuk i kemi, asë kushtet, asë apa, ama, a i kemi kushtet ne, që t'i ofrojmë biznesit njërës të kualifikuar, pra një televizion kërkon mirëmbajtës të rjetëve të këtyre, dhe ne të kemi urdhroni ku e keni shkollën, ju investoni, neve ju japim leksi fiskale, do të andajmë barën e investimit për studentin apo për nëzënsin gjysëm për gjysëm, dhe në këmbim të kësaj, kur ju të mini 5 apo 6 punonjës, do të keni këtë leksi fiskale, pra urjen e tatimeve, e këshu me ratë, në mënyrë që dhaj të andjej vetër. Ka format të ndryshme, ku u marë përsi për përshëmën që ju, përsa ko punoni një vit dhe jeni në provë, në një televizion, unë paguaj gjysmën e rogës tënde. Paguaj stajit, paguaj sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Pra, ka plot mënyra për të anëzitur dhe për të futur tregun që të kemi profesionist. Dhe këtu synojmë, nuk po synojmë mrekullit të mdha, nuk po themi që do bëjmë nesër, ne bëjmë një arsim si Finlanda. Jo, gënjejmë veten. E kemi thënë, duam të afrojmë rajonit, Slovenisë, Kroacisë, e kështu me radhë, dhe pasaj të shkojmë dhe të binjakzojmë. Ne nuk kemi kërkim shkencor. Kënë i pytur ju, ku ka universitet pa kërkim shkencor? Si mund të kemi student, se dëgjova dikë, s'ka studentat që punon në SBA? Në gjithë punaj. Si po jo, thoshte jo, nuk punojnë, ne duham jo vetëm të punojnë, po të jenë dhe ndimës të pedagogëve të tyre, të kryejnë eksperimente në laboratore, të bëjnë një punë mirëfilli shkencore, sepse po bëjnë një punë mirëfilli shkencore, e dini sot se si është për të marrë një projekt, ju jeni pedagogë. Jo, nuk jam pedagog. Po them, unë jam pedagog, që të marrë një projekt, e ditë qëfar duhet bëj, unë duhet të marrë leje nga shefi departamentit, nga zëvëns dekani, nga dekani, nga rektori, emiraton bordi, senati, shko në ministri, ministria thot jo. Që unë të marrë për shëmë silabusi, që e të përmbajtja e lëndës. Që unë të kju në gazetari për shëmë të fut dy element të gazetaris investigative, duhet të qoj këtë në të njëtën shkallë në ministri dhe ministria për në më thot, jo nuk dua. Dhe mund të bëj vetëm 20% ndryshim. Po ne e dim që bota po evolon, dhe ne duhet të përshtatet i botës, nuk do në përshtatet bota neve. Kështu që liria akademike dhe autonomia do të thot absolute, jo si shtoqe kryeministri, liri thoshe do të thot përgjegjësi. Po më, përgjegjësi është, po kur ti ri në kafe,
pse një student i arteve, që rinë si që janë në largësin që jemi ne këtu, pra aji pedagogu që është piktore u zonë, pse nuk rinë do të aji atje brënda? Kur në kaferi në qerek metrë katrori, për shumët e Universiteti i Arteve, po asis e ngre zëri për këtë. Tani ka një peticion, 15 ditë, si do t'i bëjmë provimet, edhe për këtë, se se ngre zëri kush. Dalim pak e pjesa e arsimet online dhe provimet, qëfar për bëhet tani, kjo është një pyte që është shqetësuese për gjithë, qëfar të bëhet me këtë brez studentës? Se mirë ekonomistët, oke, që mundet të dalim bëjnë sa gabime, po një mjek që e bëjmë simin online, një e provimet online, praktik nuk bënë, pra ne i bje që në basë 5 vjetë është kemi frikë të shkojmë spital. Absolutisht. Edhe infermier, edhe logoped, edhe mekanik, edhe elektricist, edhe regullus rjetësh, si e bënaj. Edhe guzhunjer po doni juve, edhe pasi qërë po doni juve, ato i bëjnë dhe në shpijë guzhunjer, janë disa profesione që janë disa profesione për mjeku. Se këj brez mjek është me gjithë respektin për studentën. Pse themi ne, kur ju diskutova, do të afiloj me infrastrukturën. Sepse po të kishe sot ti një infrastrukturë moderne, do të ullje në maksimum, këtë merak që kishit juve. Nuk mund t'i thuash nxënësit e, shiko, mbarua mësimin, ose studentit, zbraze në, ose më falë, downloadoje në YouTube, shkarkoje, që të themi shkip, në YouTube dhe shikoje. Ore, mësimi së është filmë, që harova thani dhe e sho pastaj. Është ndërveprim, shdo thot kjo. Në Itali, për shembull, kanë kamera me rezolucion të lartë, që i blenë që në prill, se e dini që kjo punë të vazhdonte. Dhe ju jepni mësim, dhe në këtë pamje, si që keni ju, pra klasat u bënë thuaj si hartë, në këtë pamje ishin gjithë studentët. Dhe ti, për shembull, veje, po them, s'po marrë rolin e specialisti, po thoshja, trupi njeriu, ja qarkullimi gjakut, ja defektet që ka. Do thuash ti, a ishte kjo me mira, po të pak të ishte një ndërveprim. Një mundësi. Shikoje diçka, nesër, a i qëfar bënde, mirte 5 student, vetëm 5, dhe i thoshe, ja si mund të bëhet, ja vës tjetër mirte 5 të tjere, pra, ata ushtronin edhe na pikpamja praktike, dhe na pikpamja teorike, dhe na pikpamja praktike. Laboratorët, ju e dini, në disa vënde, për shëmë, nuk është krejt e vërtet që është vetëm online. Në disa vënde, laboratorët punojnë me distancë. Pra ti bën një eksperiment, bën një atë që merë në teorisë, si shtash, për ta përsëritur, e zhvillon edhe në praktikë. Sepse është më ndryshe unë që japë historimë. Unë që japë histori, i them, i japë dhe 3-4 harta, si, po themi si ilustrim, a i lezon, më thotë profesorët, unë këtë se kuptova, këtë kuptova, dhe vazhdojnë, por kemi disa profesione, si shtatë ju, që duan praktik, a i informaticieni duhet i jetë atje, të kuptoj manipulimin e këshu me radhë, na jetë njeri përgjigje për këtë, askush. Ka dhe ndo një bonus njeri, ndo një mbështetje, ndo një grant për universitetin, ne premtojnë grante. Nuk i premtojmë këto në këmbim, si që thasht, të parazitismit. Po themi, ne kemi grante, le themi 20 milion euro, dhe këto grante, 20 milion euro, ju të konkuroni. Dhe projekti më i mirë, më bindës, që do të ketë një trup akademikësh që e jo në ministri, jo burokratës. A i burokratë i ministri do të ketë vetëm njeri ju, i cili do të mbaj shënime dhe se kush fiton. Kaq, dhe do t'i dërgoj shkresën e ministrit. Do t'i jenë një grup akademikë që dhënë, po, projekti Universiteti Politeknik të Tiranës në këtë fush është i vlefshëm nga ky fakultet. Projekti Universiteti të Gjirokastrës është i vlefshëm nga ky departament. Dhe ata do të marrin parat e tyre dhe do të kërkohet në fund ajo që quhet produkti. Ne kemi rrugë, ne bëjmë studime për shumë për çështjet psikosociale, pse të mos i marri fakulteti shkencave sociale këto, që ti bëj, që e kam të gjithë atë që quhet të gjithë ekspertizët. Ne duam të bëjmë regullime në kodin penal apo civil, ja ku kemi fakultetin e drejtësisë, pse duhet të shkojmë shumë lart dhe të marrim një zyrë avokatie, të paguajmë lekët për të përkthyer ligjin francez. Unë kam një pyetje të fundit, do dua përgjigje me një fjali. Me një fjali. Ju keni hartuar programin. Cila është letrime halka të program që të jetë më vështira? Halka e programit që të jetë... Më vështira, që do kërkoj më shumë investim. Oke, gjithë arsimi... Ajo që do kërkoj më shumë investim të këne dhe që do një vullnet shumë të fort, më fali, do dhe një situash... Ajo që kërkoj më shumë... Infrastruktura e digitalizimit. Ajo do jetë sfida. Ajo do jetë sfida me e madhe për shkak të terenit që ne kemi dhe për shkak të investimeve që kanë qënë zero.
Pra kjo është për mua sfida më e madhe dhe bashkalidhur kësaj dhe po e mbyll me një 10 sekosh, do të jetë edhe trajnimi intensiv i mësuesve dhe prindërve. Do trajnojmë dhe prindrit që të dinë të ndihmojnë fëmijët e vet. Do më shumë faleminderit. Faleminderit shumë mbar. Gjithmonë flasim për shënaqësi, flasim për arsimin sepse është gjë që është brezjarshëm. Edhe unë kam kënaqësi, ju uroj sukses edhe punë të mbar. Shumë faleminderit.